Duhet kujtoj që ne kemi qindra dhe qindra ish komando të cilët në momentin që ne mbyllëm misionet me Afganistanin, paqëruajt se kuptohet me Afganistanin dhe Irakun, u larguan nga ushtria sepse nuk mund të përballonin dot jetesën me ato rrogat vogla që merrnin. Ata e përdorën qëndrimin e tyre në ushtri ose në komando, thjesht për të përfituar atë 6 muajshin e tyre në Afganistan apo Irak, duke ditur që është një përfitim prej më shumë se 20.000 dollarësh qëndrimi i tyre në 6 muaj dhe nuk përjashtohet fare përgatitja atyre ushtarake. Po si ata mund të ketë në Shqipëri përdorues të armëve qindra dhe qindra persona të tjerë të cilët mundet në një moment që të hynë në një krizë dhe mund të futen në këtë lloj në këtë lloj tregu. Për sa i përket mënyrës së kësaj vrasje, sidomos kësaj në Vlorë, ajo që të shihen më të shëmtuar është dalja e oficerit të policisë nga makina, një njeri i trëmbur i cili në një rast nesër ku duhet jetë për të mbrojtur jetën time, nuk mund ta bëj dot atë detyrë, sepse u trëmb përballë një krimi të tillë dhe po të ishte një person tjetër, pra një civil, do ta mirë kuptoja sepse nuk ka një atentat është një atentat. Ishte në rrezikun dhe në mbreshërinë e armëve. Po, por një oficer policie i cili nuk reagon dot në një situatë të tillë, çfarë mund të reagoj nesër për të mbrojtur një qytetar? Kjo është pyetja ime e parë që jap në momentin që e shoh si një shikues video.